Ndalimi tani në zhvillimet politike, pas asamblesë ku pati ndryshime, mblidhet për herë të parë dhe kryesia e re e Partisë Socialiste, me disa emra të ri, kush kanë qënë më të votuarit? Mbledhja e pare kryesisë do drejtohet nga kryes socialisti Edi Rama pas ditën e sotme. Për t'i marrë këto detaje, por edhe se çfarë prodhoi asambleja, por tani si me mbledhjen e parë të kryesisë, kemi kolegen Raziela Myslima. E përshëndetje, Raziela. Përshëndes, Nertil. Atëherë, kur është lënë mbledhja e parë e kryesisë Partisë Socialiste dhe cili le të themi është roli i kryesisë së Partisë Socialiste në mbarvajtjen e punës partiake në Selin Ros? Do të mblidhet për herë të parë kryesia e re, e cila u zgjodh ditën e djeshme në asamblenë që u mbajt në Durrës, të drejtuar nga kryesocialisti Edi Rama, i cili ndër të tjera propozoi edhe emrat që do t'i nënshtroheshin votës për antarët e rinj të kryesisë. Në total propozoi 14 emra, nga të cilët u zgjodhën 10 të tillë, ndërsa pjesa tjetër janë antar ex officio, pra që futen automatikisht si antar kryesie për shkak të pozicioneve të tyre, siç janë drejtuesit politik të qarqeve apo edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, që në këtë rast është Blendi Klosi, si dhe drejtuesit e sekretariateve. Për të bërë një përmbledhje të asaj se çfarë ndodhi ditën e djeshme, megjithse kryesia e sotme, mbledhja e sotme e kryesisë do të jetë më së shumti një mbledhje konstituimi për t'i hapur rrugë edhe mbledhjeve të tjera të ardhshme, duke qenë se jemi në një vit zgjedhor, Nertil, dhe kryesia e Partisë Socialiste ka përgjegjësinë për të gjithë organizimin në rang vendit dhe vendimeve që do duhet marrë kjo forcë politike në vazhdimsi, duke kujtuar që po nga kryesia e Partisë Socialiste do të dalë edhe lista, do të miratohet pra lista finale e kandidatëve që do të garojnë për deputet në zgjedhjet e pranverës 2025. Siç përmenda edhe më herë, ditën e djeshme u propozuan 14 emra në total nga kryeministri Edi Rama, nga të cilët do të zgjidheshin vetëm 10, pra zoti Rama propozoi 7 kandidat burra dhe 7 kandidate gra, dhe janë zgjedhur vetëm 5 prej tyre nëse cilën gjini për të ruajtur edhe baraspeshën, le të themi kështu, jashtë votës dhe jashtë kryesisë. Nuk u vot besuan nga antarët e asamblesë, mbetën 2 prej figurave më të reja, le të themi kështu, të Partisë Socialiste, si që janë Vangjel Tavo dhe Piro Vëngu. Vangjel Tavo i afruar sërisht me Partinë Socialiste, u zgjodh kryetari bashkisë Himarës dhe është një nga emrat më të përfolur të kohëve të fundit për shkak edhe të garës së fortë dhe zhvillimeve të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë bashki, ndërsa Piro Vëngu është emri më i ri futurisht azi në Partinë Socialiste për shkak të pozicionit të rëndësishëm që mban tashmë prej fund korrikut, kur kryeministri Edi Rama e mbroi atë në krye të Ministrisë së Mbrojtjes. Këta dy emra nuk u vot besuan dhe mbetën jashtë po ashtu edhe Delina Ibrahimaj dhe Klotilda Bushka, të cilat nuk u vot besuan nga Asambleja e Re e Partisë Socialiste. Të zgjedhurit që do të jenë edhe në mbledhjen e sotme, Nertil, do të jenë Albana Koçiu, ministrja e Shëndetësisë, Zonja Denaj, Etilda Gjonaj, Klotilda Spaiu dhe Lindita Nikola, ndërsa nga kandidatët burra arritën të fitonin Arben Pullumbi, Erion Braçe si më i fituar, Eduard Çalsi, Toni Gogu dhe Igli Asani, edhe ky një emër i ri futur në Partinë Socialiste, fillimisht si një ministër teknik u cilësua në Ministrinë e Jashtme. Megjithatë, zoti Hasani ka kontribuar dhe ka forcuar, le të themi, pozitat e tij brenda kësaj force politike. Mirë, do të ndikim pak së bashku edhe se mesazhet kryesore që dha kreu i Partisë Socialiste Edi Rama, njëkohësisht dhe kryeministër kuptohet, në asamble dhe do të rikthehemi sepse për shembull ka pasur, le të themi, diskutime për sa i përket disa propozimeve që ai ka bërë, madje duke u shprehur tekstualisht, por që do ta ndjekim që duke nisur nga unë të Rama, të gjithë të tjerët që janë më të vjetër, që kanë më shumë se një mandat, do të jenë në lista të hapura. Këtë. Mirë, Raziela, ishin disa mesazhe. Në fakt, edhe në zgjedhjet e vitit 2021, kryesocialisti Edi Rama, të gjithë drejtuesit politik në qarqe, për hir të vërtetës, nuk i vuri në lista të sigurta, pra në radhë. Për shembull, Mar Elbasanin apo ku diun,
Tavlan Balla ka qenë i 7-ti apo i 8-ti, apo Blendi Klosi, ka qenë i 5-ti në Berat. Pra, ka përdorur të njëjtën strategji, ndërkohë që si është pritur kjo? Sepse, disi... për shumë, unë po e ndiqa të asamblenë, fytyrat në fakt nuk ishin shumë qeshura. Disi e njëta strategje, vetëm e risi që Krye Socialisti Rama fut në këto palzgjedhje, në zgjedhjet e pranverës 2025, është fakti se deputetët që kanë më shumë se një mandat nuk do të garojnë në listë të sigurt. Pra, ky element në zgjedhjet e kaluara nuk ka qenë pjesë e strategjisë së tij, ndërsa këtë herë kryeministri bën me dije se luftën do ta kenë më të madhe dhe në këtë mënyrë u jep dhe një mesazh që në këtë parti, në qeverinë e tij, pozicionet nuk janë të sigurta, pozitat nuk i kanë të sigurta dhe do duhet të luftojnë vazhdimisht. Për këtë arsye ishte edhe mesazhi i tij se duhet të harrojnë kontributin që kanë dhënë më përpara, normalisht pa zhvlerësuar kontributin e tyre dhe eksperiencën që kanë, por do duhet të luftojnë në çdo palzgjedhje, njësoj sikur të garonin për herë të parë, për të mundur të sigurojnë një ulse në kuvendin e Shqipërisë. Kjo është ndoshta edhe një strategji e kryeministrit Edi Rama për të përfshirë sa më shumë figura të reja dhe për të dhënë mundësin deputetëve që kanë vetëm një mandat të shprehin veten e tyre dhe të japin një kontribut më të madh, qoftë në parlament, qoftë në terren, qoftë në strukturat e Partisë Socialiste. Shumica prej tyre nërtin ishtin të surprizuar, kjo duke edhe nga portretet e tyre gjatë kohës që kryeministri Edi Rama publikonte edhe strategjinë e reja apo lajmet e reja për mënyrën se si kjo forcë politike do të shkojë drejt zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. E njëjta gjë siç ndodhi në ndryshimet e fund korrikut, në ndryshimet në kabinetin qeveritar ku shumë prej tyre u kapën të papërgatitur, ndoshta mund të kenë nuhatur diçka më herët, por gjithsesi kryesisht lista e drejtuesve politik të qartë që Venertil ka qenë ekskluzivitet i kryetarit të partisë dhe i tillë mbetet, pasi është kryetari i partisë ai që koncepton formacionin dhe ekipin se si do të shkojnë në fushë në terren për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe edhe në drejtim të qarqeve dhe të drejtimit politik që do të kenë shumë eksponentë në këto zgjedhje, pati disa risi, si që është edhe Arbian Mazniku në Elbasan, një figurë jo pak e sprovuar brenda Partisë Socialiste, në fakt sepse është njohur si një nga njerëzit që ka patur kontribut të rëndësishëm kryesisht në qarkun e Tiranës, por për herë të parë atij i jepet një pozicion kaq i rëndësishëm saq është kryetarëve të bashkive, për shembull zoti Benedbeci, Erbin Demo, zonja Sako. Kemi tre risi, është e drejtë në listën e drejtuesve politik janë kryetarët e bashkive. Benet Beci në fakt ishte i pritshëm, për flitej edhe më herët, për shkak edhe të angazhimit dhe fokusit madh që i ka dhënë kryeministri Edi Rama Shkodrës pas fitores Benet Beci dhe pas transformimit, siç e kanë cilësuar ata që do të ndodhë në këtë qytet, kështu që kandidimi apo le të themi drejtimi politik që do të marr Benet Beci krahas drejtimit të bashkisë ishte disi i pritshëm për të forcuar pozitën e tij, por jo vetëm pozitën e tij, edhe pozitën e Partisë Socialiste në Shkodër, pasi një bashki dhe një qark që njihej si një qark dhe si bastion i së djathtës tashmë ka një krye bashkiak socialist dhe tenton që po me të njëjtin kryetar bashkie që i solli fitoren dhe triumfin socialistëve në këtë zonë të fitoj edhe më shumë mandate në zgjedhjet parlamentare të ardhshme. Nga ana tjetër është edhe ekipi i demokratëve, i opozitës që po ashtu është bërë gati, edhe ata në mënyrën e tyre siç e kanë shprehur dhe shpjeguar publikisht, kanë tentuar të sjellin disa risi në ekipin e drejtuesve politik të qarqeve, siç është Ivi Kaso, sekretari i përgjithshëm për çështjet ligjore dhe zgjedhore në Partinë Demokratike, dhe Ivi Kaso nga ana tjetër në Berat. Pra, futen me disa figura të reja, por gjithsesi kryeministri Edi Rama në fakt, siç ne pamë edhe materialin, nuk e ka kursyer as këtë herë ekipin e kundërshtarit, duke i cilësuar si një ekip të raskapitur dhe humbësash kronik. Kam përshtypjen e rëtil se beteja mes
drejtuesve politik të qarqeve të PS-s dhe PD-s në çdo qartë, tashmë që edhe lista është konkretizuar nga të dyja palët, do të filloj që tani, pra përballja e tyre dhe gara për qarkun ku do të jenë përgjegjës për të sjellë partisë së tyre fitoren, apo në të kundër do të mbajnë edhe përgjegjësinë e humbjes, do të nisë qysh tani për të përfunduar në zgjedhjet parlamentare të 2025-s që do të mbahen në pranverë. Zyrtarisht fushata do të nisë një muaj para zgjedhjeve, mirë po angazhimi i palëve shihet qysh më herët. Razela, të falenderoj për gjitha këto informacione dhe detaje që na përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë.